Do t'i bëjmë një thirrje kryeministrit që vetëm sepse është vetëm pak kilometra larg Tiranës. Nuk i kushton asnjë gjë për 5 minuta marrë me pa kampin e Manzës. Jena të vetmit banor që i ka nxjerr nga lista që mos vimi pa 5 minuta. Të gjithë deputetët e zonës nuk shihet me sy, nuk ja ka marrur edhe fytyrën. Që atë ditë që i kam dhënë votën, se më më na si fytyrë. Me fmi, ka fmi një mushë këtu, ka plaka, vjetra, që së ngrien kam. Bile, kam shiu, këtu i ka në alëqi, që nuk du të rinë alëqi, nuk du të rinë në këtë qadër, por si të diru që të rinë, se s'ka ku me i. Jemi në gjende katastrofike. I bëjmë thyrje kryeministrit, të vjen të në shikon nga afër, se këtu asnjë lloj deputeti, asnjë lloj kryetari, asnjë lloj gjoje. Po metë me kam në uj, frinë për toke, jam veti teti, tre familje si imi ati, imi me një qadrë. E në kash dina, në zima të që ma, së një apal ma. Deku një minot, maru. Në shëni një hirë, me në sajtë dole dhe. A për rrise, makarona në kanë pru, sa të dush. Je, e për pru kanë pru. Me hangër, me pi, sa me flit, me nat, imi në uj.